Zëvendës Ministri ka pas gjitha mundësit, mekanizmat ligjor, autorizimet ligjore si Ministri e Arsimit, që mos vine me problemin e nxanësve në Veles dhe në rastin e nxanësve në Idrizor. Edhe ma te për interviste e ti mu duk si një pamflet politik i ti për vetëm me përfitu po ena politik se ne diçka ndërmarim. Mirë po, ajo është Zëvendës Ministri. Nuk është qytetari rëndom, nuk është në një institucion, në një organizat jo qeveritare që kujdeset mbi bazën e diskriminit apo antidiskriminit. A është ministër, Zëvendës Ministër, i ka gjitha instrumentet, ligjore, kushtetuse, autorizime të ndërmer, veprimet të saktume, kushtetuse. Për shkak se e drejta e shkollimit në gjuhë antare është e garantume me kushtetut. Dhe Ministri i Arsimit dhe Qeveria kanë obligim këtë punë ta hecin. Jo të krijohet problem që fëmi 2 javë, 3 javë të endën, të endën në për rrugët e Velesit ose para shkollës Velesit, prindët të shqetson, familjet tona shqetson se një e drejt elementare e fëmijëve tonë nuk mund të realizohet, edhe Zëvendës Ministri pas 2-3 javë del me deklaratë se do nisë ka procedurë penale. Për letanisë e procedurën penale, por mundësit i ka mbrenda institucionit që këtë punë të kryejë.